Paralizimi gjithë trafikut në vend është qëllimi final i protestës ditës së martë prej Partisë Demokratike. Do të bllokohen pikat kryesore të vendit që nga hyrja e Tiranës deri në qarqet kryesore. Sekretari Përgjithshëm Flamur Noka dhe nënkryetarët e Partisë Demokratike kanë mbledhur këtë të premte drejtuesit e degëve ku kanë dhënë porositë për protestën e 29 tetorit. Siç mëson ndysjenën, në mbledhjen e cila ka zgjatur më shumë se një orë, krerëve të degëve u është kërkuar angazhim maksimal për tubimin që pritet të mbahet në disa qytete të martën në orën 17. Është vendosur që të bllokohet hyrja e Tiranës, kryqëzimi i njohur si kthesa e Kamzës, rreth rrotullimi i Rogozhin, rreth rrotullimi në Levan, rreth rrotullimi i Bradashreshit, por bllokim do të ketë edhe në veri të Milotit.